Mirë se takohemi në intervistën e fundit për këtë vit në TVM2. Në javën e fundit të këtij viti vendosëm të bisedojmë për protestat e studentëve në vend dhe për kërkesat e tyre. Nuk ka dyshime se arsimi është gjithmonë tema aktuale dhe sfit për autoritetet, por me sa duket këto protesta do të krijojnë gërç edhe matutje në arsimin e lartë edhe gjatë vitit të ardhshëm. Për të pastruar dilemat në fjalë kemi ftuar të parin e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, Arbër Ademi. Mirë se takohemi. Mirë se erdhët. A friksohet Ministri Arsimit Arbër Ademi nga protestat e studentëve në Maqedoni dhe a ndihet fajtor? Fillimisht ju falenderoj për mundësinë që po na jepni sot që të diskutojmë për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me arsimin përgjithësi, por edhe me nivele të ndryshme që kanë të bëjnë me arsimin, dhe sigurisht se kjo është temë e rëndësishme për cilën gjithherë duhet të diskutohet, debatohet dhe gjenden zgjidhjet më të mira, përfshirë edhe zgjidhjet që kanë të bëjnë me kornizën ligjore, por edhe zgjidhjet të cilat kanë të bëjnë me zbatimin praktik të normave juridike. Sigurisht se nuk ndjehemi të friksuar për arsye se edhe vetë kemi qenë studentë dhe vetë kemi qenë të angazhuar në organizatat studentore dhe në organizimet të cilat kanë shprehur revolta të ndryshme kur kërkesa, drejta të caktuara të studentëve janë mohuar apo nuk janë respektuar. Ne jemi një vend demokratik dhe një shoqëri demokratike dhe standardet e vendeve dhe shoqërive demokratike duhet i respektojmë. Studentët dhe stafin akademik dhe gjithë të tjerët të cilat qofë në mënyrë të drejtë për drejtë apo jo të drejtë për drejtë janë të kyçur në procesin arsimor, i shohim si aleat, i shohim si partner për të realizuar synimet tona të përbashkëta. Synimi kryesor është që të kemi arsimim cilësor në të gjitha nivellet, prandaj edhe zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me vetë studentët dhe me kërkesat e studentëve i shohim në atë frym, po e ritheksoj edhe njëherë se prej studentëve ne presim dhe prej gjithë të rinjve presim që të jenë kritikues ndaj gjendjes faktike, të jenë kritikues, observues dhe të kenë rol aktiv në përmirësimin e gjendjes faktike, si dhe të jenë nismëtar të ndryshimeve pozitive. Në fillim, a ju kanë ardhur zyrtarisht kërkesat e studentëve në ministri dhe si vlerësoni protestat e tyre në vend? Nëpërmjet një kumtese për njoftim për mbar opinionin, ne theksuam se kërkesat e studentëve nuk na arritën në formën zyrtare, po pavarësisht asaj, ne me vëmendje të veçantë kemi përcjellur kërkesat e tyre. Dhe kërkesat e çdo individi, çdo qytetari të shqetësuar lidhur me gjendjen e arsimit në përgjithësi. Prandaj pak e rëndësishme është se në cilën formë kanë arritur deri tek ne, megjithatë ne jemi promovues të kultivimit të një diskutimi, një debati me të gjitha palët e interesuara, të cilët mund të kontribuojnë dhe duhet të kontribuojnë në përmirësimin e cilësisë në arsim. Përse tani po ndodhin këto proteste, nuk u realizuan më herët? Arsye për momentin nuk e di se pse duhet tani të ndodhin ose pse nuk ka ndodhur më herët, po me gjithë atë duhet të theksoj se ligji për arsimin e lartë në Republikën e Maqedonisë para një viti e sa ka filluar që të punohet, në muajin maj të vitit 2018 u publikua dhe në Gazetën Zyrtare të Republikës së Maqedonisë, dhe kur kemi të bëjmë me të drejtët dhe statusin e studentëve parashë një mori dispozitash me të cilat avancohet rënjësisht statusi i studentëve. Pra edhe të drejtat, edhe detyrimet e studentit, kur fitohet ai statusi studentit, cilët janë benefitet nga të qenurit student, po parashihen edhe dispozitat të cilët kanë të bëjnë me mohimin apo mos respektimin e drejtave studentëve, përfshirë këtu edhe avokatin e studentëve i cili duhet të zgjidhet me propozim të parlamentit studentor në nivel të universitetit në përmjet një konkursi publik nga radha e studentëve të rregullt e kështu me radhë, pra parashihet një sër dispozitash të cilët e avancojnë statusin e studentëve, dhe më duhet të them se gjatë hartimit të këtij ligji ka patur përfaqësues nga ana e organizatave studentore, po ashtu edhe çdo qytetar, çdo individ ka mund të dërgoj komente, sugjerime, propozim zgjidhje për çdo pjesë të ligjit. Dhe se në përmjet një procesi të tërësishëm inkluziv,
e kemi hartuar atë ligj edhe gjatë debatit publik në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, para miratimit të këtij ligji, po ashtu kanë marrë pjesë aktivisht të studentët dhe kanë shprehur pikpamjet e tyre. E veçanërisht vlen të theksohet se parashihen zgjidhje mjaft kualitative sa i përket organizimit burimor të studentëve, ku parlamentet studentore në kuadër të fakulteteve duhet të zgjedhen në mënyrë të demokratike nëpërmjet një votimi të fshehtë nga vetë rradha e studentëve dhe në këtë mënyrë ata mund të zgjedhen përfaqësuesit e tyre që do të jenë gardian të drejtave tyre. Deri ku është implementimi i këtij ligji në praktik? Është herë të theksojmë se po implementohet dhe sa po implementohet, mirë po çdo kush duhet të harmonizojë veprimet e veta, sjelljet e veta, qoftë në kuadër të një institucioni, qoftë edhe si individ, në përputhje me dispozitat ligjore. Prandaj ne shpresojmë se në implementimin konsekuent të ligjit për arsimin e lartë, do të ketë një përkushtim serioz maksimal nga të gjitha institucionet e arsimit lartë, nga të gjithë palët e involuara për implementim ashtu dhe si duhet të çdo dispozite, të çdo germe ligjore. Sa prej 15 kërkesave të studentëve mund të realisht të realizohen? Të gjitha kërkesat e studentëve në bazë asaj të cilën unë kam parë, edhe pse në rrugë jo zyrtare, kanë bazën e vetë ligjore dhe parashije në vetë ligjin për arsimin e lartë, po dhe në ligje tjera, në dispozitet të tjera juridike ligjore. Unë mendoj se mënyra më e mirë për të kultivu një frymë të bashkëpunimit po edhe respektimit atyre dispozitave ligjore është diskutimi dhe veprimi dhe po edhe denoncimi i parregullësive të caktuara ligjore. Pra, në qoftë se cili do qoftë, qoftë profesor, qoftë pjesë e stafit akademik, qoftë pjesë e stafit administrativ, qoftë pjesë e strukturave menaxheriale në kuadër të institucioneve të arsimit të lartë, bën ndonjë shkelë, ndonjë gabim vis-a-vis dispozitave që i parashë ligji për arsimin e lartë ose vis-a-vis dispozitave të kornizës tjetër juridiko-ligjore në Republikën e Maqedonisë, do duhet të paraqitet si rast, do të denoncohet dhe institucionet e sistemit përfshirë dhe Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës do duhet të ndërmarrin veprimet e veta në harmoni me dispozitat ligjore. Ju ofruat dialog dhe ndim studentve. Ministër, për cilat kërkesa mund të ndihmoni ata? A mund të ndikoni tek universitetet? Ministri i Arsimit dhe Shkencës është pjesë edhe konferencës interuniversitare, ku marrin pjesë të gjithë rektorët të universiteteve në vend. Dhe se sigurisht gjatë prezencës tonë në këtë organ, ne do të shpalosim edhe qëndrimet tona se si do të duhet të përmirësojmë gjendjen në arsimin e lartë. Dhe se sigurisht nuk bëhet fjalë për ndonjë intervenim apo ndërhyrje në autonominë universitare, e cila është e garantuar me kushtetutë dhe e garantuar edhe me ligj, po nga ana tjetër, shteti dhe institucionet e sistemit ruajnë të drejtën të inkurajojnë, të stimulojnë, por edhe të mbikëqyrin kualitetin e arsimit të lartë në përgjithësi. Pra ndaj mendoj se në bashkëpunim me të gjitha palët e interesuara, mund të japim kontribut dhe duhet të japim kontribut në përmirësimin e nivellit dhe të kualitetit të arsimit. Ministër, konkretisht, në cilën mënyrë ju do t'i arrini për shembull reformat përmbajtësore në arsimin e lartë në frymën e shteteve të përparuara të botës, sigurimin e infrastrukturës së nevojshme, heqjen e pagesës për praktik 2 muajore në universitete, për ndalimin e blerjes së librave të palicencuara, për largimin e profesorëve të denoncuar, për krujerin e ndonjë vepre penale, për çlirimin e universiteteve nga nepotizmi dhe shumë të tjerë. Të gjitha këto nuk janë pak. Jo të gjitha kërkesat kanë të bëjnë drejt për drejt me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Nëse shikojmë thell-thell, vetëm një numër i vogël i kërkesave ka të bëjë drejt për drejt me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Kur jemi te rregullativa, krijimi i një rregullative ligjore bashkohore, ne një ligj të tillë kemi sjellë në muajin maj të vitit 2018. Dhe se aty përmbahen dispozitat dhe praktikat më të mira të vendeve evropiane. Kur jemi te shitja e librave dhe dispensave të ndryshme të palicencuara, sigurisht se një gjë e tillë është e palejushme, aq më tepër nëse kushtëzohet
me marrin e nënshkrimit apo me marrin e notës, shqitja e librave dhe dispensave të palicensuara. Me gjitha të më duhet theksoj se një gjë e tillë duhet të denoncohet për arsye se Ministria Arsimit dhe Shkencës nuk është organ operativ. Kur jemi tek praktika dy mujore e cila paguhet, ne kemi theksuar se një gjë e tillë është ndaluar me ligj dhe se universitetet për praktikën e detyrueshme të studentëve lidhin marrëveshje, lidhin kontrata me institucionet përkatëse ku studentët duhet të ndjekin mësimin praktik. Dhe për të njëjtën gjë, ata nuk duhet të paguajnë. Edhe në qoftë se detyrohen që të paguajnë, kërkojnë nga ata që të parashtrojnë parashtresë përkatëse në institucionet përkatëse të sistemit. Pra, në qoftë se bëhet fjalë për largimin në ndonjë profesori nga puna, po ashtu më duhet theksoj se Ministria Arsimit dhe Shkencës nuk përzihet në politikën kadrovike të universiteteve. Në qoftë se universitetet kanë pranuar dikë që nuk plotëson kushtet ligjore, atëherë mund të ngritet procedurë përpara organeve tjera, përfshirë edhe organet gjyqësore, ku duhet një gjë e tillë me aktgjykim të plotësueshëm gjyqësor të konstatohet. Në qovë se është si kërkes që ti ndalohet në një profesori apo asistente apo pjestarit të stafit akademik që të ushtroj profesionin e caktuar, edhe për atë na duhet aktgjykim nga gjykata kompetente me çka ndalohet ushtrimi profesionit caktuar si rezultat i kryerjes në një vepre penale, kështu me radhë. Por ne si institucion kompetent, i cili ka për drejtë dhe detyrë të ndjek, të mbikëqyr, të stimuloj kualitetin në arsim, përfshirë të edhe arsimin e lartë, sigurisht se me vëmendje për cilëm gjitha zhvillime dhe sigurisht ne për cilëm edhe politika tona në drejtim të përmirësimit të gjenjes. Prandaj ne prej se këtu jemi në këtë pozicion, atë Ministrit Arsimit dhe Shkencës, ne kemi dhe vazhdojmë të kultivojmë një kulturë të diskutimit, kulturë të debatit, kulturë të qasjes inkluzive, gjithë përfshirëse, gjitha palëve të involvuara, që të gjejmë zgjidhje sa më të mira që të përmirësojmë më gjenjë. Deri ku janë negociatat me studentet, a u takuat këtë javë me ata dhe çfarë biseduat? Kontakt kemi patur gjatë një debati cili është organizuar nga një nga televizionet në vend, edhe se besoj se në mënyrë të hapur, të sinqert, kemi diskutuar për problemet dhe kemi parashtruar pozicionet tona në drejtim të gjitha çështjeve të cilët janë ngritur. Pse nuk kanë ardhur te ju këtu në ministri? Pra, unë jo vetëm këtë grup studentësh, po çdo individ, çdo qytetar tjetër i cili ka ndonjë ide, ka ndonjë plan, ka ndonjë propozim konkret për të përmirësuar gjendjen, dyert janë të hapura dhe do të priten në takim qoftë nga unë, qoftë nga kolegat e mi në kuadër të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës. A ndërmoret diçka konkretisht në lidhje me kërcënimet që patën studentët? Po, kjo është jashtë kompetencave të mia, nuk mund të them se ka pas apo nuk ka patur, për arsye se nuk e di. Për një gjë të tillë, po në qoftë se ka një gjë të tillë, duhet të paraqitet dhe të denoncohet sigurisht. A ka pas denoncime deri tani? A tine... Tani tek unë në adresën time jo. Zotëri Ademi, çfarë bënët ju konkretisht për të arritur arsimim më cilësor për këto 6 muaj që udhëhiqni me Ministrinë e Arsimit? Unë jam i lumtur për arsye se kemi shënuar disa rezultate pozitive për një periudhë të shkurtër, 6 mujore. Pra, ditën e parë të punës e kemi filluar në kuvend, në komisionet parlamentare, ku kemi mbrojtur ligjin për mbështetje të rinjve për të blerë instrumente muzikore, me të shka Ministria Arsimit dhe Shkencës do t'i rimbursoj apo do t'i mbështes financiarisht deri në një vlerë të caktuar për çdo instrument muzikor të blerë, për gjitha të nxënës apo shkollarë të mesëm të cilët janë në shkolla të muzikës, apo për të gjitha ata studentët cilët janë në programet studimore të muzikës. Po ashtu, këtë vit ju e dini se për herë të parë në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës është ndërmarrë aktivitet për korrigjim të teksteve shkollore. Dhe ky vit shkollor, pra viti shkollor 2018-2019, ka filluar me 22 tekste shkollore të korrigjuara. Po ashtu, kemi para pa edhe në ligjin për tekstet shkollore në arsimin fillore dhe të mesëm, që nxënësit e klasës parë, dytë dhe të tretë, të gjitha tekstet shkollore në të gjitha lëndët për çdo vit
të kenë komplete të reja të teksteve shkollore. Po ashtu, zgjidhje tjetër që është para parë, është se në pikat e shitjes së teksteve, librave, të gjinden edhe vetë tekstet shkollore, dhe ato me çmimin e njëjtë të cilën e blen edhe Ministria nga shtëpitë botues. Po ashtu kemi e iniciuar në kuvent ndryshim dhe plotësim të ligjit për standardin e nxënësve. Me çka konviktet e nxënësve, shtëpitë e nxënësve po krijojnë mundësi të mbështesin financiarisht për t'i nxjerrur nga kjo gjendje dhe këto sfida me të cilat, vështirësime të cilat ata po ballafaqohen. Po ashtu në kuvent në procedurë parlamentare, parsi në qeveri ka kaluar, edhe propozim ligji për standardin studentor, me çka me ligji jemi duke vendosur një tip të ri të bursave për të gjithë ata nxënës të talentuar të cilët dhe vendosin të shkojnë dhe të studiojnë në drejtime për, edhe programe studimore për kuadër arsimor, për kuadër mësimor. Pra, prej vitit e parë të studimeve, ata kanë mundësi që të marrin bursë prej 6.000 denarve në që ose vendosin që të vazhdojnë studimet e tyre në programet e këtila studimore. Ndërsa punësi kemi me ato objekte shkollore në për vendet rurale? Pra, në aspekt të infrastrukturës, gjithashtu kemi bë përparime, edhe në të kaluarën, edhe para ardhjes time në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, janë bë shembuj pozitiv, a ka nevoj që të investohet më tutje, sigurisht se ka nevoj të investohet, jo vetëm në Republikën e Maqedonisë, por edhe në vendet më të zhvilluara ka nevoj të investohet. Pra, këtë vit ne kemi përfunduar 5 sala sportive dhe 9 të tjera janë filluar. Po ashtu edhe konvikti i studentëve Goce Delçev ka përfunduar këtë muaj me rikonstruimin bloqet V dhe G, po ashtu ka përfunduar furnizimi publik për pajisjen me mobilje të konviktet studentore. Për vitin 2019 kemi para pa dhe ka filluar puna që nga viti 2018 ndërtimi konviktit studentor në Universitetin e Tetovës. Po ashtu kemi para pa mjetet mjaftueshme mbi 200 milion denar për rehabilitimin, rikonstruimin dhe sigurimin e kushteve të nevojshme infrastrukturore për Universitetin e Nën Terezës. Po ashtu në vitin 2019 kemi një ngritje rapide të madhe për buxhetin e Universitetit e Evropës Juglindore. Pra kemi buxhet më të lartë për 40%. Unë jam i lumtur që vitin 2018 po e përfundojmë me 5% të rritjes së pagave për të gjithë mësimdhënësit, për të punësuarit në arsimin fillor dhe të mesëm. Dhe i siguroj se në vitin e ardhshëm, në vitin 2019, në nga muaj shtator, do të ketë ngritje të pagave të tyre për plus 5%. Pa jo që ka është me nënësi, potencohet, në arsimin e lartë, një kohë të gjatë nuk ka patur ngritje të pagash. Nga shtatori viti 2019 do të ketë edhe në arsimin e lartë për pjesëtarët e stafit akademik, po edhe stafit administrativ ngritje të pagash për 5%. Këto janë disa nga ato plane e rezultate të cilët i shënuam në 2018 dhe plane të cilët pretendojmë të realizojmë më vitin në 2019. Dhe për të përmirësuar cilësinë në arsim, nuk mjafton vetëm angazhimi i Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, nuk mjafton vetëm angazhimi i institucioneve të sistemit, por nevojitet angazhimi të gjitha palëve të involvuara dhe këtë frymë të qasjes gjithëpërfshirëse tentojmë që ta kultivojmë sa më shumë duke të qenë bindur, thellësisht bindur, se vetëm kështu mund të shënojmë rezultat. Pra, në vitin 2018 vlen të theksohet se për herë të parë ka filluar edhe zbatimi i konceptit të arsimit dual në dy shkolla në Republikën e Maqedonisë dhe këtë koncept tentojmë që të gjejë zbatim në të gjitha ato vende, në të gjitha ato shkolla ku ka kushte. Pra, në përputhje dhe në bashkëpunim me partnerët tanë gjerman, tashmë ka filluar edhe të jetësohet ky koncept. E në kuadrë të kësaj vlenë theksohet se të arsimimi profesional, arsimi mesëm profesional, gjenë mbështetje të madhe nga ana jonë, prandaj edhe këtë vit njësër programe shtreja mësimore janë miratuar nga ana ime, që do të thotë kemi modernizim të programe mësimore, kemi modernizim të arsimit të mesëm profesional në përputhje me kërkesat dhe nevojët e tregut punës, që të prodhohet kuadri i cili mësë miri do t'i përgjigjet nevojave dhe të kërkesave të këtila. Ministër, nuk mundem pa ju pyetur, cili është sekreti i këtyre arritjeve? Ne jemi të fokusuar në punë dhe me punë
tentojmë që të arrijmë rezultate, a ka mangësi në punën tonë, a ka situata ku nuk kemi arritur rezultatet të dëshiruara, sigurisht se ka edhe situatat atila, sigurisht se ka mjaft hapsir për të përmirësu gjendje në arsim, po me punë besojmë se mund të arrim të shënojmë rezultate edhe shumë atë larta. Si e vlerësoni punën e deri tanishme të universiteteve shqiptare për të cilat janë ngritur tani protesta? Të gjitha universitetet, të gjitha institucionet arsimit të lartë në Maqedoni, përfshirë këtu dhe angazhimin e Ministrisë Arsimit dhe Shkencës, kanë hapsirë që ta përmirësojnë në cilësinë. Po unë besoj që në partneritet të plotë me institucionet arsimit të lartë, duke qenë maksimalisht fokusuar që në mënyrë konsekuente zbatojmë ligjin për arsimin e lartë, të arrim standarde më të lartë dhe të arrim nivele më të lartë. Mirë po gjithmonë ka hapsirë që të përmirësojnë. Apo keq përdoret autonomia nga vetë universitetet? Me ligjin për arsimin e lartë, pra në maj të vitit 2018 që u sollë dhe u publikua në Gazetën Zyrtare, parashihet një nivel më i lartë i autonomisë universitetit. Dhe shpesherë gjatë debateve, diskutimeve dhe televizive dhe të hapura për opinionin, shpesherë ka patur edhe mendime nga njerës të caktuar, nga individ të caktuar e të respektuar, sa janë të gatshëm universitetet të kenë një shkall të tillë të autonomisë. Dhe ne kemi besuar dhe vazhdojmë besojmë se sa më autonom të jenë universitetet, aqë më fuqishme dhe të kemi akademinë. Mirë po, për qëfar do shkele, për qëfar do kesh përdorimi të autonomisë universitare, sigurisht se institucionet e sistemit do t'jenë koshient dhe do t'veprojnë mënyrë ekspeditive që të sigurojmë zbatim të dispozitave ligjore. Zotëri Ademi, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TV Mandy. Faleminderit edhe për jush dhe ju dëshiroj punë të mbarë të suksesshme. Të nderuar shikues, takohemi në janar të vitit të ardhshëm. Stafi i TV Mandy ju dëshiron vit të mbarë.